Emri i presidentit amerikan Joe Biden është më i përmendurin në gjithë planetin në 24 orët të fundit. Vendimi i tij për të braktisur garën edhe për një mandat në shtëpi në Bardh nxiti reagime edhe në Kosovë. Thank you, President Osmani. I'm here. Presidentja Osmani shkruajti në platformën X se mirënjohja e popullit të Kosovës do të mbetet gjithmonë në thellë për presidentin Joe Biden. Në të njëjtën platformë reagoi edhe kryeministri Albin Kurti. Për të, bota dhe veçanarisht Kosova është një vend më i mirë dhe më i sigurt për shkak të kontributeve të jashtëzakonshme të Joe Biden. Në fakt, kryeministri kosovar më herët kishte bërë thirrje që të votohet Partia Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E këtë thirrje nuk po e shef fort të udhës partia më e madhe opozitare në Kosovë. Është një çësje shumë e papërgjeshme, për të mos thënë edhe infantile, që kryeministri i Kosovës të përfshihet në zgjedhjet e brendshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pavarësisht kësaj, qytaku po duket optimiste në marrëdhëniet Kosovë-SBA, sido që të jetë rezultati i zgjedhjeve presidenciale atje. Unë besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk heqin dorë lehtë nga Kosova. Mirpo aleancat duhet të mirëmbahen dhe nuk duhet marrur të mirëqena. E njëjtë po i parashektu relacioni edhe sekretari i Federatës Vatra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi të mendimit se pavarësisht se kush do të jetë në krye të shtetit amerikan, demokrat apo republikan, Trump ose Harris ose ndonjë tjetër, situata shqiptare dhe marrëdhëniet relacione shqiptare amerikane nuk do të ndryshojnë, nuk do të ndryshojnë sigurisht për të keq, por nëse ndryshojnë do të ndryshojnë për më mirë. Që nga tërheqja e Lyndon Johnson nga gara për të rizgjedhur president në vitin 1968, Biden është presidenti i dytë që mori këtë vendim. Now my predecessor.